Amerikanët ja kanë bërë të qartë Edi Ramës se nuk do të lejojnë të cënohet drejtësia e re. Kryeministri ka marrë supergjiro kohët e fundit duke marrë meritat e reformës dhe duke sulmuar organet e reja, të dielën ai sulmoi spakun nga resorti Piramidi i Tandulakut i cili kërkon të kapë edhe portin e Sarandës, po ashtu në prapasken po negociohet që të ngrihet një komision që do të vërë nën kontroll spakun. Ajo që shihet në publik si negociat Rama Berisha në fakt është një pazar në kurrizë të drejtësisë. Të gjithë janë trembur dhe duket se po lëvizin bashkërisht gurët për të rrëzuar projektin amerikan. Por tani erdhi në Tiranë ndihmës sekretari Todd Robinson, i cili dha mesazhe të qarta por edhe të fshehura. Ai takimin e parë zhvilloi me Altin Dumanin dhe më pas me prokurorët e tjerë të SPAK-ut. Pra mesazhi ishte: SPAK për ta është i paprekshëm dhe se pas këtij organi është dora e tyre. Më pas u takua me përfaqësues të organeve të tjera, ministrat, policinë dhe në fund takoi kryeministrin Rama. Zyrtari Dash tregoi se vizita e tij lidhej pikërisht me reformën në drejtësi. Dhe në takimin me Ramën, ai është kujdesur t'ia thotë troç kryeministrit se nuk ka punë me drejtësinë. Ai ka thënë se SBA nuk do lejoj prekjen e reformës dhe cënimin e pavarësisë së drejtësisë. Ndihmës sekretari Todd Robinson u takua me kryeministrin Edi Rama për të nënvizuar bashkëpunimin e fortë mes SBA-ve dhe Shqipërisë, edhe diskutoi mbi rëndësinë kritike të forcimit të shtetit të së drejtës, rëndësinë e një gjyqësori të pavarur dhe çuarjen përpara të reformës në drejtësi, njoftoi ambasada. Të shohim se çfarë do të bëjë tani kryeministri, por duket qartë se reforma në drejtësi është prioritet për amerikanët dhe ata nuk kanë për të lejuar asnjë pazar që cënon këtë proces.